Edhe pse shumë e nevojshme futja e lëndës edukimi medial në përshkolla vazhdon të mbetet ende vetëm kërkesë e Institutit EduMedia. Duke e parë që kërkesa e tyre po has në vesh të shurtër, profesorët e departamentit të gazetarisë në Universitetin e Prishtinës kanë marrë një iniciativë për të mbajtur trajnime me mësimdhënësit e shkollave fillore dhe të mesme në Kosovë, duke informuar më detajisht ata mbi përmbajtjet mediale, për funksionet e medjave, përdorimin e rrjeteve sociale e njohuri të tjera që kanë të bëjnë me mediat, në mënyrë që këto njohuri që marrin nga ky trajnim, t'ua përcjellin nxënësve në kuadër të lëndëve që ata ligjërojnë në përshkolla. Një trajnim i tillë sot është mbajtur edhe me mosimdhënësit Ferizajas në këtë qytet. Alban Zeneli, ligjërues në departamentin e gazetarisë në Universitetin e Prishtinës, tha se derisa nuk po merret parasysh kërkesa e tyre për futjen e kësaj lënde në shkolla, trajnimi mosimdhënësve është forma e vetme që u ka mbetur për të ngritur vetë dijen e nxënësve për funksionimin e medias. Sot triton për bollën për çdo ditë me informata të lloj-llojshme, të cilat shpeshherë mund të jenë pavërteta, mund të jenë me konotacionet të ndryshme, me të shkruara jo drejt, dhe ideja jonë është fillimisht për mes mësimdhënësve, e pastaj edhe të nxënësit e të prindrit, të ngrisim vetëdijen e tyre në raport me funksionet dhe keq funksionet që i ka media, sepse media përveç funksioneve të mirë të informimit qytetarëve, argëtimit tyre e tjera, ka edhe keq funksione që shpeshherë dinë me prodhuar produkte shoqërore jo normale. Zeneli thekson se përfshirja e kësaj lënde në plan programet shkollore është nevojë urgjente për shkak të ekspozimit enorm të fëmijëve ndaj përmbajtjeve të papërshtatshme dhe të rrezikshme në media. Në fakt, kjo është një kërkesë që na e kemi bërë me departamentin e gazetarisë që 10 vite, në kuadrë të kurrikulës bazë është futur si lëndë zgjedhore, mund të propozohet në drejtori komunale të arsimit, pastaj aty miratohet ose jo, në varësi që është nga nevoja. Unë çfarë ju thash edhe mësimdhënësve kur erdha këtu është që ne do të jemi të gatshëm kushdo që prej mësimdhënësve dën me propozuar këtë lëndë zgjedhore në drejtori komunale të arsimit, ta mbështesim si në aspekt profesional, ashtu edhe në aspektin e literaturës. Mendojmë që është zakonisht nevojshme një lëndë e tillë, tashmë jo vetë si lëndë zgjedhore, por si obligative në kuadër të komplet sistemit të shkollimit publik në Kosovë, shkollimit parauniversitar. Futja në kësaj lëndë në plan programet shkollore si të domosdoshme, e vlerësojnë edhe mësimdhënësit. Si popull fër kem fillu me të kuptojmë gjërat për gazetarisë, kishte më qenë më së ora, thonë kishte më herët, për shkak se edhe për neve edhe për nxënësat ti të rregojmë, aty të shpjegojmë nxënësave lajmet para syve të portalit të ndryshme po shpërndajnë lajme të lloj-llojshme, të cilat nuk janë të mirë se ardha ose të mira as për neve, po as për nxënësa. Për shkak se shumica janë dezinformuese. Ata nuk dinë t'i dallojnë cilat portale t'u besojnë ose cilat lajme t'u besojnë. Ky trajnim po mbështetet nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Kryetari kësaj sindikate në Ferizaj, Recep Sadiku, thotë se Ministria e Arsimit nuk është marrë fare me këtë çështje. Prandaj e kanë parë të arsyeshme që të organizojnë vetë këto trajnime. Gjithsesi të gjitha këto trajnime kanë peshën e vet, sepse mësimdhënësit njihen me njohuri të fushave të ndryshme të cilat nuk i aplikojnë në shkollë dhe në këtë mënyrë u nevojiten për nevoja praktike. Edhe për të plotësuar dhe zgjeruar horizontin e tyre për fusha të ndryshme për të cilat trajnohen, por njëkohësisht mbi të gjitha për nevoja praktike për rilicencim. Do të themi se ministria nuk i paguan trajnerët i paguan zbashku, duke filluar nga niveli i lartë komunal dhe fondet që kanë sindikatat e shkollave. A do duhet të paguheshin nga ministria? Po, gjithsesi, po si duket nuk e di, ata kanë hezituar, i mbajnë të trajnime, por nuk janë trajnime të mjaftueshme sepse dinamika që kërkon për të licencuar nuk pret që të kemi një komoditet, prandaj është një përpjekje e jona maksimale që as pushimet mos i shfrytëzojmë krejt në mënyrën e bazës solidare, të bëjmë punën tonë në mënyrë që këtyre mësimdhënësve të shërbejnë këto orë për rilicencim. Sipas të dhënave të fundit të Eurostatit, 93% e familjeve të Kosovës kanë qasje në internet dhe rrjedhimisht konsumojnë edhe përmbajtje mediale.